Dëmtimi i rrugës Rrëshën Bukmirë dhe mosreagimi i institucioneve përgjithëse ngritin në protestë banorët e zonës. Ata u mbyllën këtë tenete përpara bashkisë Mirëditë, duke kërkuar rikonstruksionin e plotë të rrugës me gjatësi 16 km, e cila është bërë thuajse e pakalueshme e që po i rrezikon jetën. Unë transportoj ndonjë zonë shkolle dhe më thonë rrugët e mikë shtëpia amanet lejat punë, thonë se i të marrëm shof. 15 kalamaj lejat punë se do të na fikësh. Pra, imi tash ka 7 vjet që ne përballemi me i disfat këtë të madhe, shysh me devimin e rrugës, me bllokimin e digës. Ne nuk kemi gjetur asnjë lloj zgjidhje, asnjë firma, asnjë bashkia. Nuk e dim se ka t'ja nisim, por ne e kemi mallë të shohim fshillin sa të vrahet, ose do të prenotojmë hotelin, ose do të rrim ke shtëpia, si për mort, si për dasëm, si për fëmijë shkolle. Ne jemi kretë pa shpres. Faj kryesor është i bashkis. Faj kryesor është i kryetarit bashkis. Se e ka marrë në dorëzim rrugën. Pa u marrë në dorëzim akoma rruga, sot është e pa kalushë. Ka përgjësi kryetari bashkis, sepse ka mirë mëjti rrugës. Sa punëtor ka kryetari bashkis atje që pagun? 512 veta ka kryetari bashkis këtu në bashki. Nuk e din 512 veta për Mirëditë. Kjo është skandal. Dhe zona më e braktisme është zona Kaqinari. I bajthirrje kryetarit bashkisë të venje dorë me njëherë në këtë problem. Ani problem aq shqetësues për zonën si nuk ka parë ndonjëherë. Aty prit nga dita, nga ora në orë se kur po nxjohet lajmi i zi i rëmjes makinave në ngërmin. Me pas protestuesit u zhvendosen tek diga hidrocentralit e cila ka ndërtuar rrugën. Ata u takuan me një nga përfaqësuesit e kompanisë, nga i cili morën premtimin se ky segment rrugor do të rehabilitohet me të gjithë parametrat. Ai më ka adresuar të presidentit mesazh që ka filluar punimet dhe nuk do të ngritet derisa të përfundojë rruga. Ky është mesazhi që ka sjellë. Mesazhi që do ngrenë atë grupin atje. Do ngrenë komisionin atje. Deri ditën e ardhmë për çdo gjë unë do ta informoj. Me gjitha të shqetësime që i keni ju, plus edhe i keni pala dhe të djenë, por aj ka thonë që të filloj puna edhe shirat e dimit nuk dhe të zonë rrugët pa përpunur. Rruga Rrëshën Bukmirë është ndërtuar në vitin 2017 nga kompania që shfrytëzon hecin në këtë zonë, por cilësia dobët e punimeve bëri që investimit të dëmtohet brenda një kohë të shpejt, duke penalizuar 6.000 banor të këtyre zonave.